Mrekullia ime, për birin tem prisin. Me zgjimin tënd zgjohet dhe jeta, je motiv që me jep forcë. Kur ti i hap ato si çka, për mua ndryshe është kjo botë. Je arsye që unë buzqesh, zëri yt më jep jetë. Ndihesha e zbrazët gjatë një kohë, para se ti të vije në jetë. Tani, ti je vetëm vetë kuptimi, i çdo gjëje që unë bëj. Si nga fundi, si fillimi, pa ty se dua as një sekund. Ti buzqesh, unë falenderohem, që më dha Zoti këtë mrekulli. Si shtatë mrekullit e botës, për mua sa të shtatat je veçti.